Tore regia, fjala për ju kërkohet. Faleminderit kryetar, të nderuar koleg deputet. Tashmë jemi njoftuar edhe me fakte të reja për involvimin e kryet terroristit Milan Radojčić në vendimarrjen e kuvendit të Kosovës. Pra, të nderuar koleg deputet, unë njoftuam që Milan Radojčić në koordinim me kryetaren e grupit parlamentar të Lëvizjes së Vendosjes zonën Mimoza Kusari Lila e kanë përcaktuar pagën minimale në Republikën e Kosovës. Po ashtu, përmes këtij koordinimi, këta dy persona kanë lënë jashtë pagës minimale kategoritë më të ndjeshme në vendin tonë: veteranë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, invalid të luftës, familjet e dëshmorëve. Ajo që është edhe më tragjike, shkon faktin që të dytë bashk pas kanë pas edhe kandidat të përbashkët për gjykatën kushtetuese. Pra, këtu dua t'i falenderoj një pjesë të vogël të deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje që së bashku e kemi pamundsuar që kandidatin e Milanit atë Mimozës, tashmë personin që shërben si zëvendës ministri i drejtësisë, zotin Vigan Çorolli, ta pamundsojmë shkuarjen e tina në gjykatën kushtetuese si gjyqtar në këtë gjykatë. Pra, të nderuar koleg deputet, sot ne e kuptojmë që kemi një renditje përpara dhe ajo që është më rëndësishmja, sot kërkojmë mirëkuptimin e gjithë juve që ne si deputet të Kuvendit të Kosovës të deklarohemi një për një për këtë çështje jashtëzakonisht të rrezikshme dhe që cenojnë sigurinë kombëtare për vendin tonë. Prandaj sot ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës kërkojmë që pikat të cilat janë të përcaktuara të shtyhen për një seancë tjetër dhe të diskutojmë për secilën pikë për involvimin e Milan Radojčićit në vendimarrjen e kuvendit të Kosovës. Pra, ky kuvend është kontaminu edhe është kriminalizu atë shumë sa që nuk e meriton për besas me vazhdu. Pra, personi i cili mund ta ketë vrarë direkt Afrim Bunjakun, apo njëri nga ushtarët e tij, na ka përcaktu vendimarrjen në kuvendin e Kosovës. Pra edhe njerë, mos harroni, personi i cili e ka vrarë direkt Afrim Bunjakun, apo njëri nga ushtarët e tij, na ka përcaktu vendimarrjen në kuvendin e Kosovës. Pra sot, kjo shtëpia jonë, ky vend jonë i punës, në cilën jemi, është kontaminu dhe është kriminalizu atë shumë, sa që nuk ka çështje më të rëndësishme që duhet diskutohet se sa pikrisht kjo pi. Pra, ku po dëni ma tragjiki se sa Milan Radojčić me posa dhe kandidat nga radhët e shqiptarëve për gjykatën kushtetuese? Po qysh mundet mu te i kalu kje qështje? Qysh mundet mu te i kalu kje qështje? Kryetari i kuvendit kërkoj nga una juaj që të na mundësoni një debat të tillë. Nuk kom procedu mocion për mbajtësur për faktin sepse di që e mbi votën. Nuk kom procedu një qështje tillë, ne kërkojmë, kemi precedent edhe nga herat të kaluara, ku çështjet e tilla me dakordim i kemi vendosë në rand dite, siç ka qenë çështja dialogut, pa procedu fare emocion, e kemi vendosë në rand të dite. Kur cenohet siguria kombëtare vendit ton, nuk ka çështje më të rëndësishme që mund diskutoj ky kuvend. Prandaj, edhe për fund po e them, ju e patë edhe deklarimin e zonjes Mimoza Kusari, pra para dy viteve që na e rifreskun dje, ku e akuzoi grupin parlamentar të Partisë Demokratike që e solli në kuvend listën sërbe për të votu. Pra, Mimoza Kusari Lila, kjo zoj, zbashku me Milan Radojčićin, na kam përcaktu agendën e kuvendit Kosovës. Unë i kërkoj kësaj që del dhe t'i kërkoj folje grupit parlamentar për këtë gënjeshtë. Është e papranueshme me dalë dhe me gënyu Mimoz, me janë gjitje të pavërtet, me janë gjitje të pavërtet grupit parlamentar të Partisë Demokratike që kemi sjell listën sërbe në kuvend dhe kur i shohim qartë bisedat e tua pikërisht pra me Milanin. Pra, unë të kërkoj sot me dalë edhe mi kërku folje grupit tonë parlamentar. Po ju thamë edhe një çështje, Lëvizjes dhe të ndosje, në asë një rëthon, në asë një qështje, nuk do të bashkëpunojmë dhe asë nuk do të votojmë, asë marveshën ndërkombëtare, asë qështje tira, për deri sa e keni në kryet të grupit një person i cili e ka kontaminu këtë kuvend. Kur njëll ma të zez në historin e Kosovës nuk ka me pas se sa involvimin e një kryet terroristi i cili ka vrarë policë Kosovës në vendimarën e kuvendit Kosovës. Kryetar,
kërkoj që sot randi ditës të zhvendoset dhe të vendoset pikrisht për debat një çështje, ndikimi i Milan Radojčićit në vendimorin e kuvendit Kosovës. Pro, cilat janë çështjet dhe cilat janë temat të cilat ta janë dakordu dhe cilat janë kërkesat të cilat janë plëcu Milan Radojčićit nga levizjave të vendosje dhe nga Mimoza Kusori Lila. Faleminderit. Debat me bo nuk kemi mund.